Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ministri i Punëve të Jashtme i Maltës, Jan Borg, njerëz kryesues i OSBE-s, do ta vizitoj sot Kosovën. Prezidentja Vjosa Osmani e pret në takim ministrin maltez, ndërkaq ai do të takohet edhe me ministrën Donika Gërvala. Borg do ta vizitoj Kosovën në cilësinë e kryesuesit të OSBE-s, thuhet në njoftim. Vendet e Quintit dhe Bashkimi Evropian i kanë bërë thirrje listës serbe që ta rishqyrtoj pozicionin e saj rreth bojkotimit të zgjedhjeve të 21 prillit në Veri. Përmes një deklarate të përbashkët, Quinti dhe BE e kanë ftuar dhe qeverinë e Kosovës që të reagojnë ndaj siç kanë thënë shqetësimeve të qytetarëve gjatë këtij procesi. Na vjen keq për deklaratat e listës serbe dhe aktorëve të tjerë politik serb të Kosovës që bëjnë thirrje për tërheqje nga pjesëmarrja në këtë votim. Pjesëmarrja demokratike është kyçe për të siguruar që institucionet e zgjedhura të jenë përfaqësuese të popullsive që shërbejnë. Votimi është një liri kritike e shoqërive demokratike, thua tutje në reagim. Në gazermën e FSK-s Adem Jashari do të mbahet ceremonia dorëzim pranimit të donacionit me automjete nga Gjermania për forcën e sigurisë së Kosovës. Sipas njoftimit të Ministrisë së Mbrojtjes, ceremonia do të mbahet nga ora 10:30. Të pranishëm në këtë ceremoni do të jenë Ministri i Mbrojtjes Ejup Maçidonci, komandanti i FSK-s General Lejtnant Bashkim Jashari, ambasadori i Gjermanisë të Kosovë Jon Rydhe, si dhe zyrtar dhe oficer të lartë vendore ndërkombëtar. Ndërkohë në kazermën e FSK-s Lidhja e Prizrenit në Prizren, me datën 11 prill, pra sot, duke filluar nga ora 13:00, do të mbahet ceremonia e diplomimit të deminierëve të kursit të parë me kontingjentin Ukrainas. Pjesari FSK-s Agron Bojku nga Vushtria është shpallur ndër më të mirët në gardën ushtarake luftëtari më i mirë në Iowa të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë garë, ushtarët dhe nën oficerët më të aftë për zgjidhen përmes një sër testimesh, duke theksuar qëndrueshmërinë, forcën dhe aftësitë. Sot bën 25 vjet nga rënja e luftëtarit dhe heroit Agim Ramadani, i cili gjatë luftës u dëshmua si strateg i lartë dhe udhëheqës i dashur për ushtarët. Ai ishte njëri ndër hartuesit e planit për thyerjen e kufirit shqiptar, gjë të cilën e bëri bashkë me shok. Zëvendës kryeministri i Kosovës Emilia Recepi ka vlerësuar se antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është hapi i madh pozitiv përpara në procesin e antarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Në një intervistë për RTK2, duke folur për çështjen e përdorimit të dinarit, Recepi tha se kjo çështje nuk është dashur të rrisë tensione sa të diskutohet në Bruxelles. Zëvendës kryeministria e Kosovës për çështje të minoriteteve dhe të drejtave të njeriut Emilia Recepi tha se pas liberalizimit të vizave, antarësimi në Këshillin e Evropës është një hap tjetër i madh pozitiv. Duke pasur parasysh se ne i kemi plotësuar të gjitha kriteret që kërkoheshin se shtet, është shumë e rëndësishme që ne të jemi pjesë e BE-s. Është shumë e rëndësishme që këto fonde të shfrytëzojmë për zhvillimin ekonomik, të përdorim fondet për bashkëpunim ndër rajonal, për marrëdhënie të mira fqinësore me të gjithë, të shfrytëzojmë fondet për bujqësi, siç kanë bërë fqinjet tan, dhe thjesht të rrisim statusin ekonomik të qytetarëve tan. Recepi ka komentuar edhe takimet e fundit të krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut të mbajtur në Bruxelles, ku është diskutuar për çështjen e përdorimit të dinarit. Unë mendoj se ky problem duhet të minimizohet. Të gjithë qytetarët që marrin rroga apo pensione nga Serbia duhet të gjejnë mundësinë për të marrë të ardhurat mujore. Nuk mendoj se ka pasur nevojë të ngrihet tensioni që Bruxelli ta diskutoj këtë. Populli nuk meriton tensionet të tilla dhe sot në kohën e situatës së keqe ekonomike, po përpiqemi ta zgjidhim problemin në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të bëjmë më shumë me bankën tonë qendrore, e cila miratoi rregulloren. Zëvendës kryeministri ai ka bërë këto komente në një bisedë për RTK2, pasi është kthyer nga një vizitë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa do të vizitojë
vizitoj Sarajevën ditëve në virim, ku do të ketë takime që i kushtuan paqës dhe bashkjetesës me të gjithë popujt. Sot mbahet seanca gjyqësore për rastin e vrasjes së 18 vjeçarit Lulzim Fejzullahu, e cila sipas njoftimit për media pritet të nisë nga ora 9. Ju nga Podujeva kishte vdekur pasi nuk arriti të mbijetoj plagëve që ja shkaktuan dy të mitur me datën 14 janar, të cilët e rrahën brutalisht. Avokati përfaqësues i familjes së viktimës Tom Gashi për RTK-n kishte konfirmuar se familja dyshon për keq përdorim që ka mundur të ndodhë gjatë kësaj procedure. Të nderuar shikues, ishte kjo të tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Do të takohemi me informacionet më të reja në edicionin e orës 11. Faleminderit për vëmendjen dhe një herë mirupafshim.